10, duhet thënë bastarde që i bën këta votave, apo shtimi të 2000 votave për çdo bashki, një smundje e cila ka ploj pothuajse 61 bashkit e Shqipërisë, ka pasur komisioner që i kanë marrë kutit me vete, janë mbyllur brenda në KZZ dhe nuk kanë dhënë fare njoftime për mediat apo nuk kanë numëruar vota, i kanë rakorduar, por pyetja më e madhe në këtë histori qëndron në faktin që a do të kemi të njëjtë numër votash si në kutin e kandidatit për kryetar bashkie dhe në kutin e këshillave bashkiake. Kjo është një pyetje madhe dhe në kushtet që media ditën e sotme po edhe natën e mbrëmshme i ka shkëputur lidhjet, po themi, nga terreni, nga KZZ-ja, sepse e bën balë dhe nuk kishin më interes të zgjedhje, atëherë do të kemi manipulime akoma më të mëdha duke rakorduar në fakt kutitë e votimit, se mendoj që më shumë vota janë hedhur në kutitë e kandidatëve sesa janë hedhur në kutitë e këshillave bashkiake, sepse nuk përbën lajm këshilli bashkiak ajsa përbën fitoria e një kandidati.